Dus pak even stier, hè, daar fuck de kist. Jo, faktikisht ka edhe zonja, nuk është se ka vetëm meshkuj, ka prezencë, kryesisht edhe nga Shkodra, ka pasur shumë zonja nga Lezhë, por edhe nga zona e Kuksit, të cilët kanë mbërritur pikërisht për t'u bashkuar protestës së qytetarëve, pikërisht apo mos bindjes civile, siç e cilsoi edhe zoti Ndoga. Ndërkohë që kjo automjet ka sjell ujë për protestuesit. Nuk i duan momentin që po shpërndahet uji për në mënyrë që të mos jetë prezente, sepse e ka qenë iniciativa vetë e zotit Ndokës për cjell edhe uji për protestuesit që janë.